Ishte dita e parë e shkollës, kur portofoli i drejtorit u zhduk. Ishin tre të dyshuar, kopshtari. Kopshtari po kursiste me obollin e përparëm. Mësuesi matematikës, i cili po kontrollonte testin e befasisë që u kishte dhënë studentëve të tij, dhe trajneri, i cili po takonte njerëz të rinj që dëshironin të bashkoheshin me ekipin e futbollit të shkollës. Kush e mori portofolin? Ishte mësuesi matematikës. Askush nuk jep teste të befasishme ditën e parë të shkollës. Nëna e Landonit do të vizitoj të afërmit e saj në një qytet tjetër. Para se të nisej, ajo hynë në dhomën e djalit e saj për të dhënë lamdëmirën. Nëna e tij ishte një rëmuj të tmerrshme dhe djalin duke luajtur lojra në telefonin e tij. Gruaja heq veglën dhe e mbyll në kasafortën e saj. Unë do t'ju tregoj fjalkalimin, vetëm pasi të më dërgoni një foto të dhomës tuaj të pastër dhe të rregullt. Ajo është në stacionin hekurudhor, kur Landon i dërgon asaj foton. Ajo është e lumtur në fillim, para se të kuptoj se është e vjetër. Si e kuptoj ajo? Data në bordin e nisjes në stacion është 20 dhjetor, por është 5 korrik në kalendar në dhomën e Landonit. Logan është një agent special që po përpiqet të kap një horë pamkeq. Pas muajsh të gjatë hetimesh, ai gjen selinë e kriminalit. Por dera është e mbyllur, e cila nuk është befasinë të vërtetë. Logan shenjë një ekran gjitur me hyrjen. Ai e prek atë dhe ekranin ndizet. Duhet të jetë një gjagjes që i duhet agentit ton special për ta zgjidhur për të futur brenda. Shtoni 8 për të marrë numrin 1000. Përdorni vetëm mbledhjen. Logan zgjidh enigmën në kohë rekord. Cila është përgjigja? +8 + 8 + 8 + 8 + 8 = 1000. Dera hapet dhe burri futet një korridor të errët. Pasi eci dikur, Logani vëre një derë të kyçur përsëri. Kjo është kur burri gjithashtu vëre një kalendar të varur në mur. Në pjesën e poshtme ka disa shkronja. H, P, M. Pas lidhjes së pikave, agenti special figuron në kod. Çfarë është? Një, 5, 3. Letrat që ndrojmë për ditët e javës. E hënë, e premte dhe e mërkur. E hënë është dita e parë, e premtja më 5 dhe e mërkura e treta. Dera hapët dhe Logani shenjë një dhomë që nuk ka shumë brënda, vetëm një dyshek i vjetër, disa gjysma fruta të kalbura në qoshe, një thike vogël, gjysma e fshehur në dyshek dhe një bombull me vrim djerëse uj, me një shish uj mbi të. Kriminelit duhet të kenë bajtur dikë këtu. Gjithsesi ka 4 dyrë që dalin nga dhoma. Pas të parës, është një ari nën me një këllush. E dyta të çonë një liqen me krokodila të uritur. Pas derës e tretë, ka një dhomë të mbushur me gaz toksik. Dhe dera e katërt shenjë një mur zjari. Me Loganin e tij të veçantë të trajnimit, nuk ka nevojë për shumë kohë për të zgjedhur derën dhe për të lënë dhomën. Cilën zgjedh ai? E treta,
agjenti zbraz shishën e ujit. Atëherë, ai përdor thikën për ta prerë atë në mënyrë të tillë që t'i futet koka brenda. Shalli i tij ndihmon në parandalimin e hyrjes së ajrit toksik në shishe. Ai vrapon në dhomë. Në loganin e qoshes, shenjë shkallë. Ajo të çon në bodrum. Poshtë janë tre burra. Secili prej tyre është i lidhur në një karrike dhe pretendon se njëri nga dy të tjerët është rëmbyesi. Ata i thonë Loganit se janë mbyllur atje për të paktën 4 ditë. Agjenti special i shikon burrat me vëmendje dhe shpejt kupton se kush është kriminali. A mund të bësh të njëjtën gjë? Kriminali është njeriu në të majtë. Kanë kaluar 4 ditë, por ati nuk i kanë dalë akoma musteshet. Alisa është një shefe e madhe në një kompani ndërkombëtare. Një ditë, ajo po ngutet për një takim të rëndësishëm, kur vëren se dokumentat nuk i janë printuar. Por ajo ka kërkuar të paktën 3 punëtorëve të saj ta bëjnë atë. Lam thot se sa po është kthyer nga supermarketi sepse i kishte mbaruar kafeja. Robert pretendon se ai ka qenë jashtëzakonisht i zënë me hartimin një kontrate të re. Dhe Maria përgjigjet se ajo ka qenë në kuzhinë duke përgatitur snacks dhe duke bërë kafe për takimin. Kush është në të vërtetë i harruar për detyrën dhe duke arsyetuar në momentin e fundit? Është Maria. Nuk ka kafe në zyrë. Atëherë, si mund të bënte ajo kafe?